Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm dhe me vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 23 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 7 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 14 deri 23 gradë Celsius, Kukës 8 deri 15 gradë Celsius, Peshkopi 13 deri 18 gradë Celsius, Tiranë 15 deri 22 gradë Celsius, Durrës 17 deri 21 gradë Celsius, Kavajë 17 deri 21 gradë Celsius, Elbasan 14 deri 23 gradë Celsius, Berat 14 deri 22 gradë Celsius, Korçë 7 deri 15 gradë Celsius, Vlorë 17 deri 22 gradë Celsius, Gjirokastër 12 deri 20 gradë Celsius, Sarandë 14 deri 19 gradë Celsius.